Kon, vendin e tur, dhe për faktin e shumë mungesave, duket se është një fitore që do gëzon më shumë se çdo gjë. Po së pari duhet të falenderoj gjithë tifozët koçar për mikpritjen e tyre të ngrohtë. Si çdo djem të tyre edhe unë kam qenë edhe do të mbetem gjithmonë. E parë në këndvështrimin e kundërshtarit, ne vinim, po themi, në thonjza, një skuadër në krizë rezultatesh, po jo në krizë loje. Sepse lojrat i kemi prodhuar, shanset tona i kemi pasur me gjitha skuadrat. Sikundër edhe sot, kishim një skuadër si Skënderbeu, një skuadër mjaft e organizuar, shumë mirë, me lojtarë me mjaft perspektivë, për isë vërtetës, shumë kualitativ, po që kërkojnë me ndeshjet pasardhëse, me kalimin e kohës, të fitojnë edhe ata një farë eksperience. Ne patëm fat sot për isë vërtetës, duhet ta shpresoj këtë, sepse aja autogoli na ndimovi të kalonin atë ngërçin psikologjik, të cilin nuk po shkonim të port ashtu siç duhet. Dhe pastaj goli i dytë ishte vetëm një, po themi, dyfishim rezultati ku nuk kishte më për të luajtur, por që gjithsesi unë mendoj që të dyja skuadrat sot kanë qenë shumë korrekte në fushë, edhe pse u dhanë shumë kartona të verdhë, por që kjo është pjesë e lojës. Pati lojë burrore, u luftuai mjaft mirë, por që thash fati na buzëqeshi neve dhe pa në këtë këndvështrim, në gjithë këndvështrimin e lojës në total, dhe besoj që e merituam fitore. Kampionati Shqiptar duket si një fitore të ngjitur lart, një fitore të rrezon poshtë, apo janë, si thua, kjo është ndeshja e fundit e fazës dhe natyrisht do të ndodhte një gjë e tillë, apo të gjithë ekipet janë aty aty? Po shiko, është një kampionat që nuk njeh fushë. Për të rrisë vetë gjendën, duhet ta pranojmë të gjithë këtë. Nuk njeh fushë, sepse mund të fitojë çdo kush kudo. Të gjithë skuadrat janë të organizuara mirë. Ne vinim me një mal me mungesa sot. Edhe parë në këtë drejtim manovrimet në fushë nuk i bënin dot siç duhet, sepse i bëpat në kranon e majtë ne kemi futur Salin, ata që luan përpara mbrojtjes, ne kemi në kundër të timit të djathtën, Beci luajti në kratën djathtë për herë të parë në këtë sezon, që prizë vërtet bëri mirë, por që gjithsesi jam i njëjtë mendim me juve që shumë pak diferenca ka në kampionat shqiptare dhe besoj kështu do të shkojë ky kampionat deri në fund. Sot na buzëqeshi fati ne dhe besoj morëm 3 pikë të merituara. Një 3 pikë që ja largon pak presionin? Po shkoj, unë në deklaratat e mia të para gjithmonë kam thënë dhe vazhdoj do ta them. Asnjë javë nuk i ngjan asnjë javë tjetër. Ndeshjet janë të vështira, kundërshtarët janë të vështirë. Ata thash kanë organikën e tyre, po themi edhe skuadrat që quhen në fundin e tabelës kanë organikën e tyre lojtarë të rinj, shumë talentuar. Po gjithsesi unë mendoj që dinamika që ne fusim në lojë, intensiteti që i japim, seriositeti që i japim bën ndryshimin në çdo ndeshje. Me këto pikë që keni këtë fazë të parë, mendoni se jeni brenda asaj prishmërie që u kishit? Jo, sepse kemi lënë pikë në disa fusha ku ne mendojmë që mund të kishim marrë më tepër. Penalitetet kanë qenë edhe janë pjesë e lojës, dhe vazhdojnë të jenë. Po që besoj në këto 9 javë mund të kishim 3 pikë më tepër. Edhe besoj do të ishim brenda prishmërive, po mos harojmë, duhet ta them këtë, Korça është një fortesë mjaft e fortë. Ne sot fituam në një kohë ku shumë skuadra të tjera, Dinamo dhe Partizani, kanë lënë pikë të plota këtu. Edhe përkthyer në këtë fakt, mendoj që transferta e Korçës është gjithmonë 6 pikë. Faleminderit.